Etin e kësaj veri të nxehtë, qytetarët Durrësak do të kenë mundësi për ta shuar me birrën e freskët që prodhohet në këtë punishte të vogël. Në këtë punishte të vogël prodhohen të paktën 3 lloje birre me recetat bashkohore gjermane, të kombinuara nga specialisti Ahmet Tusha, i cili ndjek thuajse të gjithë procesin e prodhimit të birrës. Për të mësuar se çfarë ndodh në këtë punishte dhe se si zhvillohet procesi i prodhimit të birrës, Ahmet Tusha tregon. Ne fillimisht sipas një kombinimi të recetave unike gjermane, ku ne prodhojmë tre lloj birash, birën Pilsen, autentik German Pilser, birën Terminator Dark Double Malt dhe Weizenbier ose siç njihet në Shqipëri birra e grurit. Fillimisht nëpërmjet një kombinimi të recetave duke peshuar sasitë e maltos, maltoja bluhet dhe bëhet në këtë proces gjysmë e bluar. Dhe më pas, vazhdojmë procesi tjetër që quhet procesi i mushtimit ose i zirjes. Në këtë punishte, birra prodhohet nga produkte të zgjedhura të ardhura nga Gjermania, vend në të cilin Ahmet Tusha ka mësuar edhe zanatin e prodhimit të birrës. Për të prodhuar një birrë të freskët dhe të shishme, duhet me patjetër që produktet të jenë të cilësisë së parë, duke nisur nga elbi, gruri, majaja dhe deri tek uji. Zotja Ahmet, pasi kemi bluar lëndën e parë si që quhet në gjuhën tuaj, qëfar për ndodhën? Tani është procesi dytë, malto përzihet me ujin që quhet sheqerosja. Është kjo fuqia këtu? Po, tanku, në gjuhën teknikë ta quhen tanke, përzihet një tank me ujë të nxehtë sipas recetës me temperaturat ndryshme, elbi ose malto gjermane, në një kohë të caktuar për rreth 2.5 orë, duke u përzihet gjithmonë nëpërmjet një motori. Në procesi i filtrimit, birra do kalojnë në përmjet të tankut këtu, në përmjet pompave të transportit, do kalojnë dhe do filtrohet këtu në përmjet, ja mund të shikoni duke u shtridhur dhe filtrohet. Pas filtrimit vjen procesi tjetër, hapet sra qineska këtu dhe birra e pastër kalon këtej, nërsa bërësit ndahen sipër. Më pas vazhdojnë procesi tjetër, që është procesi i ftojes së mushtit. Bira nga 90 gradë që është zirë, pasi është hedhur lupula ose hedhrusi, ftohet në përmjet një shkëmbysi nxehtësie dhe del 10 gradë Celsius, e cila hidhet në tanket e fermentimit në përmjet tubacioneve të kuqe. Pastaj rëndësi të veçantë i kushtohet edhe fermentimit të birës, ajo ka sekretin e vetë të cilin Ahmeti e shpjegon me detaje. Dhe janë këto tanket e fermentimit, ku këtu, ja mund të... Tetë orë zgjatë procesit. Pastaj procesi tjetër është hedhja në tankun e fermentimit. Mbas si kemi hedhur në tankun e fermentimit, marim majan, që ne zakonisht përdorim maja gjermane, kjo është një loj Windsor, përzihet në një temperaturë të caktuar dhe hidhet tek tanku i fermentimit. Dhe këtu tek tanku i fermentimit, bira qëndron 21 ditë. Atëherë, pasi fermentohet plotësisht, pas 21 ditëve është e gatshme për t'u tregtuar. Ahmet Tusha tregon se me prodhimin e birrës merret prej rreth 20 vjetësh dhe zanatin e ka mësuar në vendin e birrës në Gjermani. Aktualisht, me anë të kësaj punishte të vogël ku angazhohen 3 persona, Ahmeti tregon se momentalisht prodhon birrë vetëm sa për të furnizuar lokalet në administrimin e tij, por me kalimin e kohës birra do të tregtohet edhe në shumë lokale të qytetit bregdetar të Durrësit dhe jo vetëm. Zotë Ahmeti, ju prej sa vitesh merreni me këtë zanat? Prej 20 vjetësh. Ne kemi një mikrobirari tjetër në Tiranë, por tashmë ato e administron vllai në Tiranë, ndërsa ne administrojmë këtë birarin që kemi hapur në ambjetet Hotel Albion. Ku kemi mësuar zanatin? Në Gjermani. Kemi bërë disa kurse trajnimi në Gjermani, kjo është. Në vendin e birrës apo? Pikërisht në Berlin, në vendin e birrës. Po, çfarë do qytetar, sa të na gjendë nga Me sa i kemi testuar ne në ambjentet e Brauhaus në bulevardin Dyrra, njerëzit janë shumë të kënaqur. Një në rrisit kryesor është që vinë vetëm për birën e freskët, sepse shkon direkt nga prodhuesit e konsumatori, brenda një kohë të shkurtër. Ju punoni te kjo mikro birrari e vogël, sa persona jeni të angazhuar këtu? Janë të angazhuar 3 persona, një inxhinier kimiste, një teknikëll, edhe unë, që ndjek procesin e prodhimit. Në bulevardin Dyrra aty gjendet kjo birrë për qytetin e Durrësit, të tre llojet e birrës që
që tregtojmë ne, një tek këtu tek Hotel Albion, tek restoranti Joni Hotel Albionit, edhe një lokal tjetër në Tiranë përballë qytetit. Kto janë tre lokalet tona që furnizohen me vetë furnizim vetëm nga kjo mikrobirari. Kini vetëm për konsumin e lokaleve tuaja apo? Lokaleve tona. Në të ardhmen ne do bëjmë një zgjerim që mund të dalim edhe në tregun e Durrësit, por kjo është jetë një mikrobirari në qytetin e Durrësit, është një risi për qytetin. Nga data 19 gusht deri në datën 29, Ahmeti paralajmëron të gjithë dashamirësit e birrës se do të organizohet festa e Birra Fest. Ne në 19 deri në 29 gusht, si vjet për herë të parë, do bëhet festa e birrës, Birr Fest, që do të organizohet në ambientet e Hotel Albion në plazh Durrës, ku është një skenë gjigande me disa këngëtarë më të njohur të muzikës rock. Kështu që ne ftojmë gjithë rinin dursake që në 19-29 gusht jenë të pranishëm për të provuar mbi 5-6 lloj birash që do dalin.